Edhe gjatë 2015-ës në Shqipëri nuk do të përfundojnë të gjitha punimet e nisura në infrastrukturë. Ministri i Transporteve Edmond Haxhinasto gjatë prezantimit të buxhetit në Komisionin e Veprimtarive Prodhuese deklaroi se nga 76 kantierë që janë të hapura, vetëm 15 do të përfundojnë. Aktualisht ne kemi financuar 76 kantiere, të cilat në fakt do të vazhdojnë të financohen edhe në vitet e ardhshme dhe vetëm 15 prej tyre do përfundojnë në vitin e ardhshëm. Pra do të kemi një numër relativisht shumë të lartë të kantiereve të hapura, të cilat sigurisht nuk është se janë pa kohë sot për krahas, sepse se... Ndërsa përsa i përket borxheve ndaj kompanive, kreu i infrastrukturës bëri me dije se janë edhe 75 milion dollar të papaguara. Faturat papaguara, themi deri në vitin 2013 që ka qenë detyrimi jonë për të paguar, mund të flasim për një pagesë prej 7.5 miliard lek ose 75 milion dollar. Ministri premtoi se UNAZA do të përfundojë pavarësisht se ka kosto të lartë. Një problem i tillë për UNAZA-n e Tiranës sigurisht është duke u trajtuar edhe nga autoriteti rrugor shqiptar dhe do të shikojmë mundësinë se çfarë mund të bëjmë. Kosto është shumë e lartë. Kosto është shkon mbi 10 milion dollar për të bërë riparimin. Ne do të shikojmë gjithë hapësirën e mundshme për ta realizuar. Furnizimi me ujë të pishëm dhe trajtimi ujërave të zeza, sipas ministrit Haxhinasto, mbeten përsëri një problem. 20% e popullsisë nuk shërbehet akoma, 19% e popullsisë nuk shërbehet akoma me ujë, ndërkohë që nivelet e trajtimit të ujërave të ndotura janë të ulta. Në qytet kemi rreth 65% nëse nuk gaboj dhe në fshat është mbi 90%. Buxheti 2015 për Ministrinë e Transporteve është 40 miliard lek. Okej, se ishte një keq kuptim im.